ai u hapun ato zarfe, çfarë rezultoi? Së pari, është një proces shumë i rëndësishëm, dhe brenda Partisë Socialiste në grupin parlamentar kemi marrë seriozisht, prandaj dhe gjithë përfshirja është postulati i gjithë këtij procesi brenda nesh. Sigurisht zarfet janë hapur dhe janë parë propozimet e gjithë antarëve të grupit parlamentar, të cilat dhe më herët janë diskutuar si një proces jo votimi, por një proces ku hidhen në diskutim në një tryezë brenda grupit ton emra të cilët vijnë nga fusha të ndryshme, si nga politika dhe jo vetëm. Ne kemi bërë procesin ton dhe besoj që brenda datës 4 maj, që është edhe mbledhja e parë kryetarëve, do kemi edhe emrat që grupi parlamentar i Partisë Socialiste do japi. Do të publikohen, domethënë. Dhe publikimi nuk besoj që do të jetë diçka e cila i takon procesit para atyre proceseve formale, pasi siç e tha dhe zoti Balla sot më herët, në datën 4 pritet mbledhja e kryetarëve dhe në datën 10 pritet që të diskutohet në seancë plenare propozimi i parë dhe votimi i parë. Janë tre votime ose tre raunde votimesh, të cilat për të realizuar një votim konsensual nga gjitha palët, nga gjitha grupet parlamentare, përfshirë dhe opozitën, të jetë ai president që duhet të jetë në këtë moment rëndësishëm të historisë Shqipërisë, janë... të jetë mbi palët. A janë socialistët në një mendje, por në një emër të veçantë? Unë nuk besoj se duhet patjetër socialistët jenë në një mendje, sepse ndryshe nuk do të isha e drejtë. Të gjithë kanë dhënë propozimet e tyre. Ju e dini shumë mirë që propozimet ishin, siç e thatë ju më parë, në një zarf, ku secili ka dhënë tre emrat e tij. Është një proces për të parë nëse emrat të cilët vinë nga deputetët e grupit parlamentar vinë kryesisht nga bota politike apo dhe mëtej, që jenë pjesë e diskutimit brenda nesh. Sigurisht të njëjtin diskutim shpresoj të bëjnë edhe grupet parlamentare të opozitës, por është çështje e tyre. Po jam kurioze të di këtë. Ju dorëzuat zarfet, zonja Deraj, por ndërkohë një ditë më vonë kryeministri Rama deklaroi se presidenti nuk do tjetë nga radhët e grupit parlamentar. A nxori kjo jashtë loje në një farë mënyre propozimet tuaja? Propozimet janë individuale. Dhe vendimarrja e kryetarit të partisë është një vendimarrje e kryetarit të partisë dhe pastaj mëtej e gjithë grupit i cili është caktuar për të vijuar mëtej procesin. Por secili antar i grupit parlamentar ka të drejtë ndëjtit japi tre emra, dhe sikur të tre emrat e një antari të grupit parlamentar të jenë emra nga politika apo nga grupi parlamentar, nuk mund të pengohet. Ne kuptoj. Folët pak për grupet e tjera parlamentare, doja të dija deri ku janë negociatat me grupet e tjera parlamentare. Sigurisht diskutimet me ta do të jenë pjesë e një kalendari që njeh gjithë procesi i kuvendit, pasi ky është një proces që menaxhohet nga Kuvendi i Shqipërisë. Dhe data 4 që vendoset dhe mbledhja e parë do të na japi më shumë detaje për pyetjen tuaj. Sigurisht Majoranca Socialiste ka qenë shumë e hapur për të bërë palë në këtë tryezë të gjithë përfaqësuesit dhe janë tre përfaqësues grupe parlamentare. Është e ditur tashmë. Megjithatë, kjo ngelet në vullnet të gjithë palëve, jo vetëm të majorancës. Ne kuptoj. Jeni të vendosur të mos zhvilloni negociata me Sali Berishën. Kjo u artikulua edhe sot sërish nga zoti Balla, po me grupin tjetër të Partisë Demokratike. Kur do t'i zhvilloni negociata? Ka një detyrim ligjor që është negociata e cila duhet ndodhi me përfaqësuesin e grupit parlamentar të opozitës, në rastin konkret është zoti Ali Bejaj. Por për tek këtë detyrim ligjor, mendojmë që është shumë e qartë që ne do të flasim me atë palë e cila këtë proces e merr seriozisht. E kuptoj. Do doja të flisnim pak për situatën Partinë Demokratike, me që e përmenda pak edhe unë në pyetjen time të fundit për çështjen e presidentit. Tashmë dihet qartazi që aty situata nuk është fort e mirë, është tërësisht kaotike, a është shqetësuese kjo për Partinë Socialiste, për mos pasjen, le të themi, të një opozite të shëndosh? Në fakt, mungesa një opozite të shëndosh është problem për Shqipërinë, më shumë sa për Partinë Socialiste. Sigurisht, duke qenë pjesë e një procesi parlamentar dhe pjesë e Kuvendit të Shqipërisë, as skenat e të njëjtës kaluar nuk janë pjesë e të sotmës, nuk duhet të jenë pjesë e sotmë, dhe kjo shqetëson këdo qytetar shqiptar. Mendoj që kjo është një problem i tyre i brendshëm, i cili duhet të i kalohet, dhe shpresoj që të i kalohet shpejt për të krijuar atë qasje opozitare që i duhet Shqipërisë dhe shqiptarëve. E kuptoj.
Raportet e një piese të Partisë Demokratike me ambasadoren amerikane nuk duket të jenë fort të mira. Në gjykimin tuaj e dëmton kjo opozitën? Në radhë të parë, do të kuptojmë që kjo nisëm nuk është e opozitës. Dhe opozita nuk përfaqësohet vetëm nga disa individ dhe as vetëm nga disa parlamentar që në fakt janë të zgjedhurit e opozitës. Për sjelljet e dhe raportin më të fundit krijuar, qoftë me peticionin, qoftë i bën referencë. Po, çarkullon një peticion, po, kundër ambasadës amerikane në Shqipëri. Është një betejë jo e duhur, jo e drejtë, dhe besoj që shqiptarët e kanë shprehur orientimin euroatlantik prej kohësh. Dhe kur debati apo sulmi është ndaj një përfaqësuesi të një ambasade të kujdo vendi, të Bashkimit Evropian apo të Shteteve Bashkuara të Amerikës, mesazhi që je duke dhënë është je duke atakuar, le të themi, përfaqësuesin e këtij vendi, më të lartë këtij vendi në Shqipëri. Po, kjo është një akt i paprecedentueshëm. Dhe nëse shqiptarët, nëse shqiptarët do të ishin pro këtij akti, unë e dyshoj. Shqiptarët e kanë treguar me shumë vepra që orientimi i tyre është euroatlantik dhe nuk shkon vetëm në qasjen e një shqiptari të thjeshtë qoftë të cilët në ditën e votimit votojnë majtas apo djathas, por është i të gjithë shqiptarëve drejt një procesi integrimi evropian. Dhe ky sulm, nëse mund ta them të tillë, nuk na nderon. Po, si shqiptar, po besoj që duke qenë kufizuar në një grup caktuar, sa do të jenë ata, le të ngjelet i kufizuar tek ata individ, po jo tek Shqipëria. Është një akt i paprecedent, nuk ka ndodhur më parë që të kërkohet përmes një peticioni largimi një ambasadori. Tani, ka veprime të cilat koha dhe betejat e fundit po i tregojnë që ka shumë veprime jo të ngjashme me të kaluarën. Po jetojmë ngjarje. Ndoshta do ketë ngjarje të tjera. Shpresojmë që ngjarjet të bëjnë një diferencë në një ditë nga ato që i takojnë tranzicionit të shkuarës dhe të ecim përpara drejt ardhmes, sepse edhe të njëjtët individ me betejë dhe instrumenta të ndryshëm nuk mund të mbajnë peng Shqipërinë. E kuptoj. Do doja të flisim pak për ekonomi, zonja Denaj, për situatën ekonomike në Shqipëri. Kam përgatitur disa pyetje për këtë çështje, sepse patjetër që të gjithë ndjejmë edhe efektet e një lufte që duket të jetë larg nesh, por të paktën efektet po ndjehen edhe këtu tek ne. Së pari dua të di prej ju sa gjatë sa ka që ekonomia jonë të rritet në kufi 3 deri në 3.5% në kohën kur edhe institucionet ndërkombëtare financiare kanë ulur parashikimin e rritjes ekonomike shqiptare për shkak pikërisht të luftës Rusi-Ukrainë. Tani, të jemi të qartë që rritja parashikuar në fund vitit për vitin 2022 nuk është e mundur të realizohet edhe për arsyen që ne këto parashikime kemi bërë pa marrë në konsiderat situatën e luftës, e cila ka të goditur gjitha vëndet, përfshirë dhe Shqipërinë. Ndërkohë, të gjithë institucionet ndërkombëtare bëjnë parashikimet e tyre dhe janë nga më optimistet, po kryesisht pesimiste. Dhe po të marrim referencë të kurjen e ekonomisë në 2020-ën, ju besoj mbani mend që BSH shkoi deri në minus 9%, kur në fund shkoi në minus 4%. Edhe FMN-ja në parashikimin që ka bërë, ka dhënë një parashikim konservator, të drejtë në konceptin e tyre, por duke gjykuar situatën në këtë periudhë që jetojmë dhe në muajin prill. Unë besoj që vetëm parashikimet e muajit korrik mund të jenë më afër realitetit, për të gjithë ata që merren me statistikat dhe me parashikime, dhe do të thosha që për ekonominë shqiptare parashikimi 3% është realist. Është realist. Është realist. Sepse dua ta vendos në platformën e asaj që organizatat ndërkombëtare janë konservatore, shkojnë gjithmonë në skenarin më të keq. Institucionet shqiptare nuk është se nuk kanë një skenar të keq, ne kemi punuar gjithmonë me Ministrinë e Financave dhe me skenarin negativ, nuk i kemi bërë publike skenarët më të këqij, por nga ana tjetër është punuar që edhe të injektohet në ekonomi në mënyrë që ky skenar më negativ të mos materializohet. Dhe mendoj që edhe qeveria këtë vit me këtë kriz të tretë, sepse u bë e treta radhazi, do të jetë në të njëjtën frymë. Në rast se kemi një përkeqësim të luftës Rusi-Ukrainë, se të gjithë e dim, ose askush se di, si do të jetë, sa do të zgjas, a cënohen importet e vendit tonë? A do të cënoheshin nëse do të zgjaste lufta? Në aspekt çmimesh ato janë cënuar, ju i bërni referencë aspektit sasi, në qoftë se kuptoj.
po edhe në raport me çmimesh ato do shikohen në vijim. Të gjithë janë duke u përpjekur për të parë tregje alternative, ndryshimi i tregjeve nuk ndodh me një herë, sepse, siç e thatë dhe ju, dhe gjithë e dim, nuk është diçka që e kërkon vetëm Shqipëria një lëndë të parë për të akomoduar nga një treg tjetër, e kërkon gjithë. Prandaj edhe shumë vende kanë filluar të ruajnë produktet e tyre dhe të mos jenë të hapur për t'i tregtuar, bëj referencë Serbisë, po edhe së fundmi Kosovës. Megjithatë, unë besoj fort që pavarësisht situatës e cila nuk parashikohet sa do zgjasë, dhe me skenarin që do të jetë patjetër do na shoqëroj këtë vit. Dhe puna e ministrive përgjegjëse, qoftë ajo e bujqësisë, po edhe të tjera janë për të krijuar sa më shumë mundësi rezerva, të cilat ato që nuk realizohen dot nga importi të kenë mundësi nga produkti vendas. E kuptoj. Sigurisht nuk zvendësohet në nuk kompensoj të gjithë, sepse nuk mund të kompensoj asë në nivel shmimi, por edhe bisedat dhe komunikimet dhe kontaktet me përfaqësues biznesit që po ndodhin si brenda bordeve, ashtu dhe jashtë bordeve, janë biseda që shkojnë në të dyja format, ashtu si në çmim, ashtu edhe në sasi. E kuptoj. Po sa pritet të ndikojë në uljen e ecurisë ekonomike kriza e çmimeve, ndërkohë zoja Adena, edhe për sa kohë do të vijojë inflacioni i lartë? Inflacioni do parashikohet i lartë të vit dhe nuk pritet që të ulet. Nuk pritet. Do më duhet të jemi realist. Ne duhet menaxhojmë me objektivitet situatën e krijuar. Për të krijuar sa më shumë mundësi që ata që prekën të parën janë shtresat me të ardhurat më të ulta dhe prandaj edhe paketa e rezistencës sociale u adresua drejt tyre. Por në qoftë se kjo situatë krize vijon, unë besoj që në raport dhe masa e impaktit të këtij ndikimi do të vendosë qeverinë përpara një situate për të menduar për impaktet e dytë. Nuk jemi akoma aty, por në varësi të masës së ndikimit. Ndërkohë, edhe më herë ne kemi folur për çështjen edhe në ligj në parlament, ditën e njëjtë ne kaluam gjithë kuadrin ligjor të dy bordeve të transparencës, sepse është shumë e rëndësishme që në këtë periudhë të ketë një mbështetje të paktën konsumatori final drejt çmimeve të atyre produkteve që ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë edhe në shumë produkte tjera, nafta, gazi, produktet e shpartës. Dhe të gjithë jemi dëshmitar të ngritjes të cilat të çmimeve, të cilat janë pjesë e çmimeve të bursës, po jo të gjitha. Dhe në një moment qytetarët të ndjenë edhe përpara një situate që thoshin, dakor, të shritur me kaq, por nuk është e njëta mas e impaktuar të gjitha produktit, diku ishte edhe më shumë. Prandaj edhe Bordi i Transparencës që u krijua dhe u legjitimua me ratifikimin në parlament ditën e njëjtë, ndihmon pikërisht që të mos ketë tejkalim të një marzhi dhe mbi gjitha të ketë transparencë për çmimet, në mënyrë që dhe qytetarët kur ballafaqohen me çmime më të larta se sa ajo për atë produkt që është vendosur në bordin e transparencës, të reklamojnë dhe të bëhet një presion mbi ato subjekte të cilat në situatë të tillë nuk mungojnë dhe janë spekulativ. Kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh kudo kur nuk ka një far surveillance. Dhe bordi i transparencës është një far bordi dhe komunikimi sepse në të ka anëtar nga biznesi, pra ulesh në një bisedë me të dyja palët, por nga ana tjetër, ai çmim që vendoset duhet aplikohet për gjithë. To borde janë të domosdoshme për qytetarët. Unë mendoj që janë të domosdoshme për situatën e jashtëzakonshme që po jetojmë. Në një situatë normale nuk do duheshin, sepse është një ndërhyrje në një treg të lirë ku kërkesa dhe oferta vendosin çmimin. Por në një situatë jashtëzakonshme dhe kur një monitorim i çmimeve dhe një negocim, sepse siç e thash pak më parë, vendoset marzhi, pra në një farë mënyre bordi përcakton çmimin edhe në favor të një marzhi të reduktuar në favor të qytetarit me një marzhi të reduktuar të përfitimit biznesit që në rastet tjera mund të ishte edhe më i lartë. Ka krijuar pak kënaqësi? Unë nuk besoj që ka krijuar pak kënaqësi nga ana bizneseve thonë. Asnjëherë biznesi nuk duhet të kënaqë kur dikush, qoftë shteti, i urdhëron të mbajë të çmimin. Por nga ana tjetër, edhe bizneset të cilat përfaqësohen në këtë bord kanë zërin e tyre. Ata nuk janë sot me nesër dhe ata janë të gjithë me një prishmëri afat shkurtër, më falni, afat mesme dhe afat gjatë, kështu që dhe ata nuk do donin të humnin as treg dhe as të krijonin disbalanca, kështu që mendoj që jo, nuk ka krijuar. To do të vazhdojnë të funksionojnë për sa kohë funksionon ose vazhdojnë lufta? Bordet e kanë fjalën? Do të krijojnë, do të kenë mundësi të zhvillojnë aktivitetin e tyre përgjatë vitit në mënyrë të padiskutueshme. Por nëse situata do të jetë edhe më komplekse, mbase do të ketë instrumenta të tjerë
por ky do të jetë për të menaxhuar, siç e thash pak më parë, situatën dhe informacionin. Por nuk përjashtojmë që të ketë instrumente të tjerë, nëse situata mund të kalojë në skenar tjetër. Asnjëri nuk parashikon si do të jetë konflikti i luftës. Pikërisht, po. Por çfarë ndodh në ekonomi? Në momentin e parë ka një shok. Dhe shoku i ndodh tregjeve. I ndodh qytetarëve, po tregjeve, bizneseve. Pastaj ka një akomodim, është kjo që po flisnim pak më parë, fillohet, kërkohet për tregje të tjera, dhe aty duhet eksploruar çmimi dhe cilësia. Pra, ka një zvendësim, jo në 100% masës, në një masë caktuar. Fillon të rregu i brendshëm që lëviz. Do të thënë, brenda një 6 muajori, ka një riakomodim, dhe nuk mund të them një përshtatje, sepse ndikimi në çmimet do të vijojë dhe nuk mund të përshtatesh kur me çmimet, por do të ketë një përshtatje me një situatë të re, për të cilën reagimet do të jenë të reja dhe në këtë mënyrë them që qeveria dhe të gjithë profesionistët e biznesit në dialogun që kanë duhet të jenë absolutisht inventiv për të sjellë atë instrument që mbështet të treja palët. Këtu jemi të gjithë në të njëjtën anije. Edhe qeveria, edhe biznesi dhe qytetari. Dhe nëse të tre palët nuk e kuptojmë që kjo është një anije për të kaluar dhe një krizë të tretë së bashku, jemi në drejtim gabuar. Unë mendoj që anija do të mbytet. Kemi një experience me dy vitet e shkuara, ku për te gjithë komenteve, diskutimeve, debateve, u tregua që u te i kalua dhe për hir të këtij komunikimi, do ta kalojmë këtë radhë. Për situatën me pandeminë. Me pandeminë dhe tërmetin. Kështu që ato të dyja japin goxha besim që kjo bazë është e vendosur në këtë komunikim. Ju falenderoj për prezencën në studio dhe ju uroj punë të mbarë. Edhe unë juve. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak me të tjera lajme.